80 familje në fshatin Than të komunës Gjergjan prej 8 ditësh përballen me mungesën e energjisë elektrike. Shkaki I ndërprerjes së energjisë është bërë vjedhje e transformatorit të fshatit nga persona ende të panjohur, duke lënë errësirë totale një fshat të tërë. Sipas banorëve të fshatit Than, problemi I tyre nuk po gjen zgjidhje, ndonse u janë drejtuar zyreve të qesë shpërndarjes në Elbasan. Fëmijët I jemi të detyruar të çojmë në shkollë pa u përgatitur, pa mësuar, pa detyra sepse kemi frikë se mos qerohen nga sytë dhe verbon. Po shumë e vështirë, tur të hapësh gojën, po për vështirë, vështirë është ajo. Po sot qeveria ka çko, edhe trish pa drita, or tur pizzi. Për çfarë? Po ta bëhet familje vëlla. Çfarë do mësoj? S'ka asë gjë vëlla, çfarë do mësoj? Çfarë ka në shkollë? Çfarë shkollë ka kur dikë kalamoj të kush dita kur vë? As diku të bën gjumë. Se të tjenë më të gjithonë, ja kemë të gjithë të përqishin të e. Banorët kanë paralajmëruar protestat duke blokuar rrugën që lidhe Elbasanin me Cerikun.